Gjykata ka vendosur masën arrest me burg ndaj Qani Muçajt, i cili plagosi me plumb në bark punojnësin e IMT-s Ilir Jangavelin, 3 ditë më parë. Shkak për ngjarjen është bërshembja e banesës, ndërsa i akuzuari ishte konfliktuar me efektivin pasi kishte konsumuar alkol. Për mediat, avokati Adriana Kalaja ka theksuar se veprimi i klientit të saj ka ardhur si pasojë gjendjes së rënduar psikologjike. Nuk ka qenë e paramenduar, ka lindur në një moment të caktuar edhe e ndikuar nga një situatë e rënd psikike, e ndodhur në momentin që po i prishe shtëpia, e provokuar edhe nga sjellja e punojësit të IMT-s. Kalaja ka nënvizuar në qëndrimin e saj pasojat që sjell shembja banesës, teksa ka shtuar se Muçaj është shprehur i penduar. Ne do ta ndjekim edhe në apel këtë çështje, pasi ka dy element që arma e krimit nuk ishte e tij, po ishte e punojësit të IMT-s. Dhe po kështu deklaron se punojësit e IMT-s kanë vjedhur gjatë shëmbjes edhe një shumë të konsiderueshme prej mbi 80.000 euro që ai ka pasur të fshehura në lokal. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e 12 gushtit kur Muçaj ka vënë re banesën dy kaçe të shembur prej punonjësve të IMT-s. Pas përplasjes fizike ai ka shëlluar me dy plumba, një prej të cilëve ka plagosur gavillin dhe një tjetër ka përfunduar në një makinë që ishte aty pranë.